Dëgjoni atë gruan çfarë tha. Dëgjoni, unë e dëgjova me shumë vëmendje atë nën çfarë tha. Ajo me atë sinqeritetin e saj, dhimbjen e saj, me dëshirën për mos u përsëritur më të tilla gjëra, vuri gishtin ku është. Çfarë tha ajo? Vjo kontakt me mjekun e familjes. Alo vetëm. Çfarë tha ajo? Ditë të tëra për të pritur tamponin. Çfarë tha ajo? 5 ditë për të marrë rezultatin e tamponit. Çfarë tha ajo? Një mjekim kështu i thot njëri, një mjekim kështu i thot tjetri, pra mungesë protokollesh. Pra të gjitha këto krijojnë një terrorizim psikologjik me një qytetarë. E kuptoj. Dhe e krijuan të terrorizim. Dhe këto gjitha në kuadrin e asaj patologjie të rëndë që qarkullon. Absolutisht, Covid është një patologji shumë e rëndë, shumë serioze, jo e lehtë për të përballuar, padyshim krijon element psikologjik të thellë të qytetarit. Çfarë tha tjetra e grua? E shtrohet, duhet shtruar. Më në fund e shruan, në një dhomë 5 me 5 mur tha. A ka mundësi të qëndrojnë 5 mur të tillë në një dhomë në një spital modern evropian sot? Më thoni këtë gjë lutem. Në çfarë spital, përveç në Bangladesh? Në shumë spitale në botë, dhomat janë të përbëra, nuk janë të përveçme. Nuk e dia janë me 5, po unë kam parë spitale në botë që janë me 2 veta, me 3 veta, nuk e di tani. Shkoni në Turqi sot, ku kanë shkuar kaq shqiptar, pse shkojnë duke u bërë si autobus Tiranë-Stamboll? Ky nuk është i debat, unë sigurisht do doja të ishte ndryshe dhe të ishte më mirë, po varet sa paguan profesorë dhe po paguash mirë rri vetëm. Si është e mundur të lihen të smurë nga 5 smurë të tillë të rënd? Kjo është vërtet e dhimbshme. Dhe spitalet e tjera të Shqipërisë janë bosh. Spitalet e Renale janë bosh fare, nuk shfrytëzohen. Çdo gjë është koncentruar në Tiranë duke sakrifikuar personelin, duke mbigarkuar ambientet, duke sakrifikuar pacientët pasaj. Çfarë tha e gruaja tjetër? E dini sa infermiere kanë në turn në një spital me rreth 40 shtretër, 40 pacientë, 3 infermiere. Ja me qartë. 3 infermiere në turn. Për 40 pacientë të tillë është katastrofë. E kuptoj. Duhet të paku për 4-5 pacientë, një infermiere në turn në këta smur të vënë, sepse më shumë se puna e mjeku ndoshta, me këta smur është puna e infermierëve. Dijoni çfarë tha kryeministri britanik kur u shërua. Ma thuaj edhe këtë dhe të vazhdojmë se kam të publicitet, doktor, mos e bëj monolog. Çfarë tha kryeministri britanik kur doli nga spitali? Shpëtova në sajtë 2 infermiereve ëngjëj tha, që më qëndruan në kokë. Sa infermiere kanë smurë për 40 shtretër që kanë pavionet tona, kanë 3 infermiere në tonë. E kuptoni ku jemi? Nuk po flas për animacionet që janë jashtë standardeve pastaj. Do ta bëjmë këtë debat, sepse ky është një debat që po mbizotron dhe politikën e ditës. Rama, Basha, prej ditës tashmë debatojnë, jo, po flas për emisionin, jo për ju. Po flas për emisionin dhe ku është kam dhe çka tjetër? Psikologu në spital. Ne i mbajmë smurët i mbyllim. Ju e dini si veprojnë. Së smurët mund të takohen me familjarët, ose më mirë familjarët mund të vizitojnë pacientët, kur e rekomandon psikologu, apo kur e rekomandon shefi klinikës. Familjari vishet, vesh pajisje speciale dhe takon familjarin e vetë, me rekomandimin e psikologut dhe me rekomandimin ose me vendimin e shefit të klinikës. Edhe kur është me Covid, personi nuk është e rrezikshme kjo për familjarin? Nuk është e rrezikshme kjo për familjarin? Familjari mbrohet, vishet, vesh pajisje speciale, që hidhen poshtë kur del andeja se përdoren një herë vetëm. Dakor, doktor, jam i qartë. Klinikat europiane sot. Pra, me rekomandimin e psikologut dhe me vendimin e shefit klinikës, i smuri vizitohet me familjarët edhe me Covid në spital. Pra, ju e kuptoni që këtu te neve janë një sër hallka që krijojnë të traumë të madhe psikologjike shumë më të rrezikshme. Se sa trauma mjekësore. Pra keq menaxhimi. Doktor, më lejo se edhe disa minuta kam. Dua të dëgjoj zonjën Rakacolli. Qëndrojmë që të mos e bëj vetëm monolog. Keq menaxhimi që nga fillimi thot doktori, mënyra si është menaxhuar edhe politikisht, edhe mediatikisht, duke terrorizuar, por edhe në terren si është situata. Besoj. Atëre, unë e kuptova pse profesori thotë që nuk do bëj debat, do të thotë atë vizionin e vet, edhe të mos i ndajmë bashkë të dy anët e pjesës. Por e kuptoj, por ka një gjë që unë mendoj ta filloja një herë me ato që të gjithë ekspertët në kudo botën, duke cituar këtu edhe fjalët e president organizatës botërore të shëndetësisë, le të mos e shfrytëzojmë për politikë sëmundjen. Sepse duke shfrytëzuar për politikë sëmundjen, po i bëjmë një dëm shumë të madh shëndetit të njerëzve.
Le të bëjmë të gjithë bashkë dhe ta konfrontojmë. Të lidhemi me kushtet, të flasim për kushtet e spitaleve, le të flasim për kushtet e spitaleve. Profesori e mban mund shumë mirë se si ka qenë Spitali Universitar Shef Qendroqi në 2013, sepse edhe kemi diskutuar bashkë. Kushtet e spitalit kanë ndryshuar jashtëzakonisht, kanë ndryshuar krejtësisht, ajo urgjencë krejtësisht moderne, e ndërtuar me zonat jeshile, të kuqe, të verdha, krejtësisht si spitalet europiane. Protokollet e mjekimeve, ilaçet të cilat jo më kot kishte një rrjet farmacisë rreth atij spitali dhe gjithë spitaleve të tjera edhe sot të gjitha ilaçet dhe të gjitha mjekimet sigurohen aty. Personeli shëndetësor është super i trajnuar. Nga ana tjetër, me qënë se profesori ka parë Gjermanin, unë po referoj për suicidin, unë po referoj një artikull të tashmë të shtatorit në Itali, i cili thot që ka 75 raste suicidi të pacientëve me Covid vetëm muajt e fundit. Në lidhje me edhe nuk janë 75 raste vdekjesh me suicidi me Covid. Pacientët trajtohen nga mjekët. Nga ana tjetër, në lidhje me atë dëmin psikologjik që mund të ketë bërë mënyra e trajtimit të pandemisë, unë e shikoj me sy tjetër, përkundrazi, ajo mund të ketë dhënë siguri. Sepse u fol këtu shumë herë që kur mbaroi faza e parë e pandemisë, edhe numrat në Shqipëri ishin mjaft të mira, u fol që u morën masa shumë drastike, u fol që po të kishte dhe dëmi ekonomik që i sot dhe tashmë po thuhet dhe dëmi psikologjik ishte shumë më i madh se sa fitoria që neve patëm, mendoni gjithë bota nuk e kishte të përgatitur sistemin shëndetësor për të përballuar një pandemi e cila është një herë në 100 vjet. Nuk mund të pretendosh të kesh ngritur struktura shëndetësore për pandemira një herë në 100 vjet. Gjithë bota e pati. Dhe të mos binim në kolaps, nëse ne nuk do t'i kishim marrë ato masa që në fillim, do t'kishim këtë numër që ne kemi sot dhe nuk do t'kishim vërtet vënde se ne ku t'i shtronim, do t'kishim në kolaps. Në një kohë që ne, jo vetëm kemi tani vënde dhe nuk është e vërtet që spitalet janë të mbingarkuara, po, ka më shumë se ka pasur, mbingarkes nuk ka akoma shtetër të lirë, ka rreth 550 shtetër që janë të dedikuar vetëm në Tiranë dhe njëkohësisht, ashtu siç e tha dhe profesori, që si që dha sugjerimin për të filluar, për të decentralizuar trajtimin e Covid dhe për të filluar në spitalet rajonale, patjetër edhe ato janë duke përgatitur.